Gjyna këto burrat e Kosovës kanë met ketë beqa. Ka ja Afërdita Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. E ta bojna kanadjegjë në Gjermani, në hotel tonin, hajna, pina, rina, kënaqmi. Cilin vend je në Gjermani? Düsseldorf. Është e du Düsseldorfin. Që ke emrin? Afërdita. Sa di Shala? Ti e sa di e Shala, apo po. qysh je sa di? Mirë, A je mirë? Ka i jeni? Mirë. Jemi Gjermanisë. Gjermanisë edhe ti Gjerman. Shka jeni mes veti? Çka jemi? Qi unë e keshe e reja se për qikë me di që del ti me qikë. e, a, pyetja jeme sodit është kjo. Je martu me? Po. A, ka ki fëmi? Po. Sa fëmi? Je martu me me shqiptar? Jo me gjerman. Qysh Allah hile, kur të ka kallzu qika, jam të sa di kallzon dhe unë e di që të sa di kallzon drejt. Po, në kallzon. Kur të ka kallzu e qika që e ka gjetë burrin gjerman, shka i ke thonë? E ka disht, e ka marrë. Edhe që ka që thave, a, a si thave të hangë që 7.000 dreqën, a? Jo, jo. Kallzo drejt, çka të ka thonë mami kur e ke gjetë gjermanin? Merre. Merre. A për dush merre. A e ke pru gjermanin në Kosovë, mja kallzu Kosovën? Jo, hala. Hala. Seriozisht? A ti pëlqen ati Kosova? Po. Seriozisht? Shumë mirë. Që sa vjet je martu? 22 vjet. Që 22 vjet. E sot për herë të parë e keni, a keni naj ditë lindje, naj zjafat që e keni prua? Jo, për qef. A, sa di, me shka mirë është ti? Unë, Ti po dukesh që je zoj, mos ke punu në spital, Allah hile, naj doktoresh. e jo, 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 kom pastrua, kom punu. Mos ti si doktorice për pastrimit ti? Jo, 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 larg jam, larg. Po, zemra, e di sa e mirë je, je si zoj. Faleminderit, faleminderit. A ki reja? I ka, kam, kam. Kosovës apo i ki Gjermanisë? Ku pas Kosovës e Gjermanisë janë përzi. Seriozisht? Allah hile cilat po të këshyrin ma shumë. Qikat. Qikat? Qikat. A të ban dhëndri dhorat. Po, valla. Qiki Gjermani, ki vish një qika? I kam tri. E janë të martu me vetëm me Gjermana? Po të trijat. Me Gjerman. Më jas pat burr shqiptar që shku të kejt me Gjermana. S'ka me bo. Jo, atje keni shku, po. Gjëna këto burrat e Kosovës kanë met ketë beqa. A, a ki me martu fëmijën tanë me traditat Kosovës? Po. A ke vesh fistan parë kur je martu? Po. Ke vesha? Po. A ke kajtu ju ju me Po. shami? Me shami Ke kajt, kom a? kajt. Qysh ke kajt? E kom gjitë konën. Që që unë e po ta krej Tradicional. kongën e konës, a e den unë po ta krej, ti vish ki me bo oj oj oj. Shë ki emrin? Afërdita. Ka ja Afërdita. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Sofra Oj, vogël, moj oj. nuk na zoni. Afërdita. Ngam. Ja. A ja ke marrë bekimin qikës, a ja ke dhënë bekimin qikës? Po. Se është, po shqitove, boll boll qika jem, u më emocionove. Jo, unë s'kom qef ati rrugës se me pa halki qështu me këshy për që Që ka lidhje, këto janë njerë, nejna, nejna, unë nejna Po, në për qëta. televizion tash, jena Po. drejt për drejt. E kjo, e kjo e ka ma stilin aty. Amo kjo tipik kjo është gjermane. Po, po. Ai me shka mirë është? S'ka është me shka mirë. Ka mirë është. Profesion. Hotelin e ka, hotelin. Ti ki hotel Gjermania? Po, Maj po vi një tri ditë që atë me Pa, nejtë një në hotel hajde, te mirë jo. se vish. Pasha zotin po. Pasha zotin. Ani vallaj po ti dha mas kamerës, po ta dha numrin e telefonit, edhe po vina me për, edhe vojna xhirime, e ta bojna kanadjegjë në Gjermani, në hotel tonin, hajna, pina, rina, kënaqmi. Cilin vend je në Gjermani? Düsseldorf. Është ka e du Düsseldorfin. A i di krejt ushqimet tradicionale të Kosovës? Ti kam mësu mami. Po. A, çka i ke maru burrit, a, cilin ushqim ja ke maru burrit të Kosovës, edhe që ju ka dok shumë interesant? Cilin ushqim? A ke maru, a ke bo pasul. Pasul? E ju ka dok burrit interesant pasul? Pasul. Çka ka thonë për pasul? Shumë mirë. Shumë i mirë. Edhe ajo bën fasulin vetë. Se e kopin tortat. Aha. Tash, kur ka hongër fasol, e ka kop tortat. Ndodhin ato. Ja, ndodhin. Ka një asë një nalmi. A, ajo është burri yt, apo? Jo, nuk është e burri. Okej. A, çka t'ju thu gjithë femrave të Kosovës që dojnë më martu me Gjerman? Mm, mes të harrojnë kulturën e Kosovës. Hallall të koft. Hallall të koft. Ma ki tërqit trupin, sepse shumë rrallë uh, vajzat e Kosovës e thojnë qëtë mesazh. Kudo që shkon, me ka do që të martosh jetë që qënë, Kosovën mos e harro sepse Ja. Kosova është veni yt, është vendlindja jote. Ty e t'rujt Zoti e inshallah më rezot ki jetën e lumtur uh, Faleminderit. me Gjermanin. Teta Sadi, çfarë uh, mesazhi pju jep gjithë nanave kudo që janë? Unë gjithë nanëve i thamë që mu konë të mira me thmi ma përpara. Mi desh thmijën ma së shumti, mi kulturu thmijën, edhe me shku mirë. Dje ma ke martu? Ku martu dje. A i ke martu me Kosovës në një? Allah e jo, unë kom me Gjerman një, kam pas Gjerman një, e kam të Kosovës. E ki- Mirë është. A, ma mirë janë rejat e Kosovës a të Gjermanisë? Jo, për para, këta tonat janë konë ma të mira. E tash për mas? Jo, valla, tash e kanë bo, janë bo njëshit. Për mu më do kënë Gjerman këtë. Trujt Zoti, je shumë e mirë, ta zemrën, Zoti trujt, e jo të dashur miq, rrini me neve, sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Teta Sadi me neve e, bashk, kena më shku te çika jote në Gjermani. S'ka problem, kur do. Kena më të knaq.